Ishtë kur dëgjoj këtu në këtë sallë për rol të prefektit të dështuar, me thënë drejtën shtyem pas në kohë. Për thënë disa fjalë sot për ligjin për prefektin dhe rolin e prefektit, më deshtë hyja në arkiv. Dhe sepse ka qenë çështje sensitive, baja mend që Komisioni Hetimor për ngjarjet e vitit 1997 shkoi deri në detajet të urdhrave dhe të rolit të çdo institucioni në atë kohë. Bëra gabim që të mora me vete. Po në dosjen e atij komisioni janë administruar një seri urdhrash të prefektëve për të armatosur popullsinë, që në fakt ishin militantë. Si ishte populli, po ishin militantët. Dhe pas këtij akti, vijoi shyrja e depove. Ky ishte prefekti. Tani t'i ndajmë gjërat. A ka nevojë vendi për një val të re të decentralizimit të funksioneve dhe të kompetencave të pushtetit? Gjithashtu, po ka nevojë. Dhe edhe këto diskutime që bëhen këtu në funksion pikërisht një valje të re, reformash që decentralizojnë pushtetin, vlej, nuk diskutohet kjo pjesë. Po ama, duhet kuptojmë që prefekti nuk është pushtet. Prefekti është përfaqësuesi i qeverisë në territor. Të çosh kompetencat nga qeveria tek prefekti, pra nga qeveria tek qeveria, nuk është reform. Nuk shkon. Duhet shkojnë atje ku realisht ushtrohet pushteti dhe pushteti i marrë me votë, apo i votuar, si që janë bashkitë. Konkretisht, thënë këtë, unë nuk mendoj që të bësh një institucion të funksionoj, qoftë edhe ky institucion unilateral, si që është prefekti, të funksionoj është qesharake. Jo, është ta bësh institucionin të funksionoj. E natyrisht, të ushtroj përgjegjësi në territor në emër të qeverisë. Në këtë rast, kemi të bëjmë me prefektin, jo me bashkinë. Dhënia e kompetencave, veçanërisht koordinuese, të një serie institucionesh, për ato që janë nevoja jetike të qytetarëve, si që është edhe sigurie publike, rrath parë, apo më tutje, emergjensa civile, që janë një problem shumë i madhë, dhe që do vinë, do thellohen, akoma më shumë, sa herë do të kemi, apo do të përballem me ndryshimet klimës dhe me eventet forta, klimatike, po edhe pasojat e tyre si që janë zjarrjet, pa tjetër që i bën mirë me ligjë, i bën mirë me ligjë, edhe institucionit. Kjo po kërkohet me ligj, nuk po kërkohet me gjumë tepër se sa kaq. A po, ajo që mua më shkon të them, nga ai sa kam parë vetë në territor në raste të tilla të ngjashme, mendoj që përballimi i emergjencave civile apo emergjencave klimatike natyrisht që kërkon vendimarrje, kërkon përgjegjës drejt për drejtë dhe vendimarrje. Shumë komandantë në territor bëjnë dëm, nuk bëjnë mirë. Dhe roli i prefektit në këtë rast është jetik, por ama, duke thënë këtë, do duhet që prefektit mos jetë qok, po prefektit jetë vërtet autoritet i këtyre fushave e që natyrisht vjet në kryet përgjegjësisë për këtë gjë. Po pa tjetër që reforma e decentralizimit është themelore, një pjesë e kompetencave kanë kaluar, a i numri që referohet shpesh i punësuarve në administratën vendore, e kështu me radhë i referohet pikërisht kalimit të funksioneve dhe kompetencave si të tilla, bashkë me njerëzit në nivel vendor. Kështu që sa herë që i thuhet ky argument, duhet të mbështetet në fakte konkrete, pikërisht për të bërë të mundur apo për të njohur e për të kërkuar thellimin në atë rrugë të delegimit të kompetencave dhe të pushtetit pikërisht tek këto organe, tek organet vendore të zgjedhura me votë. Natyrisht, thënë gjitha këto, duke rikthyer përsëri tek ajo që thash më herët, unë nuk mendoj që një institucion që dështon një herë, dy herë, duhet shkrirë. Nuk është si tek dentistët e që motit, që në qofë se dhëmbi sjell dhimbje, duhet shkullur. Jo, dhëmbi edhe mund kurohet, edhe mund modernizohet institucioni, edhe duhet bërë të funksionoj pikërisht në shërbim të qytetarëve të këtij vendi. E thënë këtë, pa tjetër që respekti për kundrejt institucioneve, dëgjova këtu një seri etiketimesh për prefektët në detyra, apo edhe ata që mund të vinë nesër, apo edhe ata që kanë qenë më herët,
duhet të jetë primar. Unë mendoj që parlamenti duhet të shkojë deri në fund pikërisht kësaj gjë, respektit mbi institucionet. Thënë këtë, më duhet të ndalem, sepse po shikoj shumë heshtje sot. Me thënë drejtë. Ka qenë nga dhjetori e veçanërisht gjatë kësaj javës të fundit që ka tension shumë të madh midis politikës dhe institucioneve të drejtësisë. Ka tension shumë të madh midis politikanëve, kryetarëve të partive, deputetëve dhe institucioneve të drejtësisë, madje të institucioneve të drejtësisë së re. Dhe sinqerisht nuk e kuptoj tensionin. Reforma e drejtësisë kishte pikërisht këtë qëllim. Politikanët në rolin e tyre dhe organet e drejtësisë në rolin e tyre kushtetues. Prokurorët e gjyqtarët bëjnë atë që bëjnë, ngrenë akuzë në emër të shtetit e gjykojnë në emër të Republikës në fund fare. Dhe natyrisht politikanët nuk kanë asgjë më tepër se sa qytetarët në këtë aspekt. Ky pushteti që kemi ne këtu nuk mund të përdoret as kundër reformës në drejtësi, as kundër institucioneve të drejtësisë që janë në të drejtën e tyre kushtetuese, të bëjnë rolin e tyre kushtetues, të hetojnë, të ngrenë akuzë në mënyrë të drejtë, barabartë dhe gjykata pastaj të ofrojë një gjyq të drejtë, të shpejtë, efikas, efektiv përkundrejt të gjitha atyre që duhen mbajtur përgjegjës. Pse ka kaq mlef? Pse ka kaq mlef? Përkundrejt këtyre institucioneve, pse duhet shkuar në linçim? Në linçim, siç gjatë ditëve të fundit, linçimi ka ikur në eter. Ka fajtur aq lart sa që ka shkaktuar një tronditë të thellë në opinionin publik. Çfarë po ndodh? Çfarë po ndodh? Secilit, edhe politikanëve, po edhe qytetarëve, jepet e drejta që çdo vendim të prokurorit dhe gjyqtarit ta ankojë atje, në ato institucione. Për vendimin e prokurorit në gjykatë, për vendimin e gjyqtarit në gjykatë akoma më të lartë. Pse duhet që politika të përdorë fuqinë e saj, pushtetin e saj, edhe në këtë sallë dhe jashtë kësaj sallë pikërisht për të linçuar prokurorë dhe gjyqtar? Pse u dashka që politikanët ne, deputetët, mos bindemi përkundrejt kushtetutës, po të bëjmë akoma më keq në këtë situatë, të synojmë delegjitimimin e prokurorëve dhe gjyqtarëve. A kuptoni që delegjitimimi përmes dezinformimit, gënjeshtrës, shpifjes, përkundrejt autoriteteve të drejtësisë, nuk lindi tek politika, lindi tek mafia, tek Cosa Nostra, atje. Prokurorët dhe gjyqtarët që ishin vënë pas kriminalëve për t'i mbajtur përgjegjës për ato akte të tmerrshme krimi, filluan delegjitimonin përmes dezinformimit, shpifjes e gënjeshtrës prokurorët e gjyqtarët. E pastaj, nga Cosa Nostra, vajti tek pjesa politike e Cosa Nostrës, tek politikanët e mafjes, dhe nga politikanët e mafjes vajti tek shtetet malinje. Dhe nga shtetet malinje vajti dhe tek politikanët malinjë brenda demokracive. Ky është i problem shumë i madh. Po ndodh këtu, po ndodh edhe në Shqipëri kjo gjë. Dhe duhet përballemi pikërisht me këtë fakt. Nuk mund ta tolerojmë më që politikanët të japin vetes pushtete për te i kushtetutës për të sulmuar pushtete tjera, të lira e të pavarura e në funksion të plot të detyrimit kushtetutës që kanë bërë. Dhe sinqerisht kur them këtë, vazhdoj të gjej në këtë sallë njerëz që e kanë mbështetur reformën drejtësi. Një pjesë janë këtu, një pjesë janë fare. Janë përzën nga partia, nuk janë më këtu. Po ama, kur dëgjoj që këtë reformën drejtësie kemi bërë bashk, u detyrova të kthesha sot pas në kohë, të shikoja në arkiv dhe të gjeja deklarata të njerëzve që janë këtu në sallë, që i kishin marrë, ju kishin çuar mesazhe nga ambasada amerikane, e që ato mesazhe i dërgoheshin vetëm kriminalëve dhe terroristëve për të votuar reformën drejtësi, thuaj. Nga kolegë këtu janë akoma në këtë sallë, edhe jashtë kësaj sallë. Tani me hir, me pa hir mund të bëhemi bashkë. Por me pa hir nuk mund të themi që kemi qenë bashkë, nuk kemi qenë, sepse 23 ligje të reformës në drejtësi nuk u shtynë përpara këtu. U bojkotua kjo sallë dhe duhet vinë te Bashkimi Evropian, duhet vinë te Partitë Popullore Evropiane, duhet vinin deputet Komisionit Jashtëm të Bundestagu Gjerman për të ardhur në këtë sallë, e për të votuar për reformën në drejtësi. E gjitha që po ndodhë gjatë sa jave apo që nga dhjetori e këtej demonstron që nuk kemi qenë bashkë në qëllime për këtë reformë.
Ajo që po ndodhë sot, ajo që po ndodhë sot, demonstronë mësë miri, jo vetëm që nuk kemi qenë bashkë, po urrejtja për kundrejt atyre institucioneve, e këtyre institucioneve të drejtësisë re, është në kulmë. Duhet bëjmë një hap pas të gjithë bashkë, me qëllim që të pranojmë më në fund rolin tonë. Ne s'kemi asgjë më shumë se sa qytetarët e Republikës së Shqipërisë në raport me drejtësinë. Nuk kemi asgjë më shumë si pushtet në raport me organet e drejtësisë, se cili duhet të jetë i barabartë para ligjit. Faleminderit. Faleminderit zoti Braçe, fjalën e ka kërkuar zoti ministri.